Kombëtarja shqiptare vijon përgatitjet për ndeshjet kualifikuese të botrurit 2022, një fushat që do ta nis ditën e njëjtë me ndeshjen ndaj Andorrës. Tashmë trajneri Edi Reja i ka në dispozicion të gjithë futbolistët për të bërë stërvitjet e plota dhe intensive për sfidat e radhës së kuqezimve. Elsej Dysaj dhe Klaus Gjasula folën për këtë përballje me Andorrën, teksa u shfaqën në të njëjtën linjë, kur theksuan se skuadra duhet të ruajë përqendrimin dhe të mos e nënvlerësoj kundërshtarin. Ta fillojmë me këmbën e mbarë, sepse siç e dimë gjithmonë ndeshjet e para janë më të rëndësishme se ndeshjet pastaj. Kështu që ta vazhdojmë atë këmbën që edhe lëm National League, që të jemi kompakt siç e treguam në ndeshjet e fundit dhe të vazhdojmë përpara. Më të lehtë, sigurisht që është më mirë kur e njeh një kundërshtar si Andorra, që e dimë gjithë se është një ekip që poshtë emrit mendojnë se është i lehtë, po me të vërtetë ata janë lojtarë që dinë të luajnë futboll. Futbolli pastaj e dim gjithsej mund të kenë papritura, duhet jemi ne 100% koncentruar që ta bëjmë ndeshjen e lehtë. Nëse ne ne të koncentruam 100%, ndeshja do jetë më e lehtë për ne. Nëse ne mendojmë se Andorra është një ekip i lehtë, gabojmë dhe mund të kemi pasojat si pat në ndeshjet e kaluara që dolën në barazim me Andorrën, kështu që duhet jemi ne 100%. Po, sigurisht, unë besoj që ne me këto paraqitjet e fundit që kemi treguar, kemi gjithë mundësit për të fituar këtë ndeshjen edhe për ty me një kom të mbarë të këj kualifikimi. Do kishe qeni që ndryshe, po të kishim luetur ndeshjen e parë me Anglinë, është më vështirë, sigurisht, edhe si e tha Elci, po të jemi të koncentrum edhe që jemi gati në përqendrim edhe nga mendja, do të besoj që do të fitojmë këtë ndeshjen edhe do hymi mirë në kualifikim. Janë tre ndeshje, ne do të fillojmë tash me Andorën, ndeshja parë, edhe nuk do të flasim as për Anglinë as për San Marino, se tash i kemi një detyrë të fitojmë këtë ndeshjen e parë për të hyrë mirë te kualifikimi, edhe mas asaj ndeshjes mund të flasim për ndeshjen të ardhme. Sfida e kombëtarisë shqiptare me Andorën do të luhet në mbrëmjen e Saints dhe do të transmetohet në platformën digital. Më pas në 28 mars kuqezin do të luajë ndaj Anglisë në Royal Albania Stadium e më pas do të kenë transfertën me San Marinon.